Në gujim dhe grevurie, ky është hapi radhës që do të ndërmarin pedagogët nëse kërkesat e tyre nuk do të zgjidhen. Qeverisë Elena Fat deri në datën 2 nëntor. Përndryshe, 2 nëntor, ora 16, të gjithë jemi këtu së bashku në sheshin e lëvizjes universitare për para UPT-s, në shenjë solidariteti për gjithë ata bi e bia patriot që kanë marrë përsipër këtë akt ekstrem. Thonë se u detyruan të përshkallëzojnë qëndrimin për shkak të indiferencës së qeverisë në këto 2 javë. Protest dhe bojkot. Kryetari i sindikatës së pedagogëve u kujdes të theksonte se lëvizja e tyre është apolitike. Nuk është mbështetur apo sponsorizuar as nga rublat rusë, që thot dikush, por ama as nga lira turka apo juani kinez, apo as një lloj tjetër, por as nga aparatet e pista të oligarkisë shqiptare që ka kapur politikën. Ndërkohë që pedagogët paralajmëruan grevë, Senati i Universitetit të Tiranës mori vendim për të rritur pagat e personelit akademik nga të ardhurat e vet institucionit me 8%. Pedagogët theksuan se protestat e tyre nuk synojnë vetëm rritjen e pagës, por edhe përmirësimin e cilësisë së mësimdhënies në institucionet e arsimit të lartë. Që të na mbështesin në mënyrë spontane dhe pa thirrje politike. Sa më shpejt jetë e mundur. Ne duhet vëmë gishtin mbi plagë, do duhet që të ndryshoj ligjin e arsimit të lartë. Të hënën në protest u pan edhe deputetë opozitës. Në mungesë të prezencës fizike. Studentët, edhe pse në mbështetje të pedagogëve, kërkojnë rikthimin e tyre në auditore. Duam patjetër të bëjmë mësim, pasi mësimi është shumë i rëndësishëm për ne, nuk duam të humbim morë që të na grumbullojnë pastaj sa më shumë. Edhe i mbështesin kërkesat e tyre, po edhe kemi nevojë për mësim. Në Shkodër, profesorët atje i bën thirrje qeverisë të reagojë në mënyrë që të mos dëmtohet procesi mësimor. Këto kërkesa që kena bë, janë për të mirën e sistemit arsimor dhe duhet të realizohen sa më shpejt jetë mujtë në mënyrë që të rikthehen në rutinën e përditshme të procesit mësimor. Shpresoj që të kenë edhe mirë kuptimin e studentëve dhe mirë kuptimin e prindëve tyre. Nuk duhet të thellohet më tej dëmi që po i bëhet procesit mësimor. Kjo është e treta javë nga nisja e vitit akademik që disa prej pedagogëve kanë braktisur auditoret duke ngritur zërin për pagë dhe dinjitet.